drejtësi pastaj. A nuk të duket çudi për shembull rasti i Irena Gjokës për shembull? Po. Ka 2 vjet Sali Berisha, thotë është e kom vendimin në dorë dënimit. Që është dënum, po. E kështë publiko dhe tani? Po e ka publiku. Ore, ku është prokuroria? Kur s'është e zonja prokuroria të hetoj një vendim, që është dënu apo jo dhe në Greqi në Janinë. Të hypin makinës shkon në Janinë. Po. Bash të ikin, të hypin 2 minuta, musha Për 3 orë jena atje. Jem në Janinë. Po shko më jepi zgjidhje. Bën dhe pazar për shpinë. Po bën edhe pazar me ato birra të Alfa se i kanë të mira, ata. Se po i me pra. Ideja është e tillë. Por si s'po merr një vendim. I pëlqen si pëlqen, ti duhet të japësh zgjidhje njerëzve. Pra, kur prokuroria nuk heton dot një vendim, është dënuar s'është dënuar. Pa unë nuk e është e vërtet, se ndodhi e kapësh mat. Je shator mat, ikën edhe. Tash neve vazhdojmë me një vendim se hetojmë dot. Me këto të ka ngarkesë. Po çështjet duhen ndarë, ngarkesa, gjëra janë. Po.